është hapur mundësia për të aplikuar për çmimin për demokraci, çmim këtë që endan Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile, si çka është çmimi për demokraci dhe kush mund të aplikojë dhe ta fitojë, këtë do të na shpjegoj Trina Binaku, zyrtare për grantet dhe ndërlidhje me grupe me qytetarët në këtë sofë. Nderoj me falënderim për pojen. Faleminderit juve për ftesën. Trina, çmimi për demokraci me gjasë është i përvetshëm. Çka është ky çmim? Pse mirret dhe bëhet ky lloj çmimi? Po, çmimi për demokraci tashmë një çmim tradicional që jepet nga KCSF për rreth një dekade. Ka për qëllim të një dhe të vlerësoj angazhimit më të guximshme qytetare për gjatë vitit në këtë rast, nëse po flasim për vitin 2023. Dhe ata dhe ato të cilët mund të aplikojnë, mund të jenë organizata jo qeveritare që punojnë në Kosovë, nisma të paregjistruara apo individ. Pra në një sens, shoqëria civile e cila vepron në Kosovë, mund të vetë nominohet, në këtë rast mund është me nominu edhe vetën, po edhe të nominohet nga një parti. Qëka është qëllimi i çmimit për demokraci? Qëka ka brenda saj? Pse çmim për demokracin? Qëka ndikon ose cilat janë pas kësaj? Qëka fshihet pas këtij çmimi? Ideja, si që thash, kryesore është me e njoft një angazhim të caktuar që ka ndimuar në qëka quajnë progres shoqëror apo atë demokratik. Dhe në këtë rast përveç se me e njof dhe me e vlerësu, që jo çdo herë edhe ndodhë kjo vlerësim prej instancave tjera, qëllimi tjetër është edhe të ofroj dhe të motivoj të tjerët për mua angazhu në të njëtën forma tjera dhe kështu të vendosë të mire në përbashkët interesin kolektiv para ati individual. Deri kur mund të aplikojnë njerëzit dhe si mund të bëhet aplikimi? Po, thirrja është hap në mesin e dhjetorit të vitit të kalum, pra vitit 2023, dhe mbetet e hapur deri në fund të janarit të këti viti, pra vitit 2024. Është një formulari cili plotësohet prej personit që dëshiron të nominoj, që është shumë lehtë për të plotësuar, mund të merë jo më shumë se gjysëmore ose rreth një orë, i cili gjendet në vefaqen ton kcsffoundation.org. Mirë po edhe mund të kërkohet edhe për mes e-mailave edhe të njëti mund të dërgojmë edhe për mes e-mailit. Janë edhe disa dokumente tjera për cilëse të cilat duhet dorëzuar, e theksoj se duhet të që përmbahen, themi kështu, kushteve minimale për aplikim që është me i dorëzu dokumentet të cilat kërkohen. Në momenti kur nuk dorëzon dokumentet e kërkuara, atëre nominimi nuk e kalon as fazën administrative dhe nuk mund të vlerësohet tutje përmbajtësisht. Prandaj kështu e theksoj edhe njëherë që dokumentet jenë të kompletuara, për shkak se është minimalja për të vlerësuar më pas për pjesën përmbajtësore, edhe ndoshta mundet me qenë do një aplikim shumë i mirë që mundet më vlerësu si... E për qëfar nisma bëhet fjalë, për qëfar nismave ju epet më shumë mundësi dhe kanë gjasë më shumë që ta fitojnë një shmejim për tjetë? Po, nuk është se ka ndo një kufizim, gjithësëse se duhet të jetë nism që ka përmisu në sens pozitiv shoqërinë kosovare, komunitetin më të vogla, dhe për me ilustru ndështë ashtë shembujt para prak, po nuk dhe të që kufizohen me qmimet që janë fituar viteve më parë. Vitin e kalun, pra për vitin 2022, lauret të qmimit për demokraci të dhe nga këtë sëfeja kanë qenë dy angazhime. Një ka qenë aktivisti Lindi Mustafa me hapjen e kafes apo pubit Bubble, që është një hapsira e parë publike në të cilën mund të lirëshër mund të frekuentohet prej komunitetit LGBT dhe personave LGBT dhe një hapsire si kurt për angazhim të ndryshëm qytetar dhe e dyta ka qenë zonja Sebahat e Beqiri me hapjen e qendrës Down Syndrome në Gjilan, ku mund të frekuentohet prej personave të ndryshme të që në mund të marrin shërbime prej nga më të ndryshme
për të lecuar. E vitet e kaluara, me qenë se duke marrë mostrë se kënd e kini shpërbly, mund të informojnë edhe njerëzit, pak ma shumë se me qka mundën me apliku. Vitet e kaluara ndo një rast, si po, një rast pak ma... Raste tjera kemi edhe banorët e bitisë poshme nga, nga shtërpca, të cilët janë angazhuar për të ruajtur ambientin të cilin e rrethojnë. Angazhime tjera për ruajtjet e ambientit ka qenë edhe çmimi që rrethon Shqipe Loshaj në Deçan. Ka pas edhe angazhime tjera, si për shembull Ervina Halili, e cila është është laureti gjithashtu e Çmimit për Demokraci, me angazhimin e saj në rrujtjen e kujtesës kolektive të ndërmarjes Rilindja. Pra, ka një gam të gjërë të angazhimeve të cilat kanë fituar para prakisht Çmimit për Demokraci, dhe kjo mund tjetë kështu një... Këta mund tjetë shemboj për me ilustru pa ka shumë. Të cila nismë që ka interes dhe ata që kanë bërat nismë, do të ketë rezultate të prekshme në teren. Rezultate që e prekin komunitetin, kolektivin, dhe përveç asaj edhe një element tjetër shumë frëndësishëm është sa janë përfshirë qytetar në atë angazhim. Pra, këto janë disa nga kriteret të themi kështu për të nominuar. Tjetra është edhe ideja të jetë inovative, e guximshme, dhe mendoj që rastet që ilustrova tamam i përkasin kësa idejës që janë të guximshme dhe janë inovative dhe kanë pas një efekt shumë të rëndësishëm dhe pozitiv në qoftë komunitetin më të vogla, qoftë edhe në nivel lokal, ndërkombëtar dhe kështu më radhë. Me qenë se po thonë të guximi, po të me lidh të gazetarët, a kanë mundësirë, a kanë apliku ndë njëherë për aktivitetet e tyre, me qenë se për shembull gjatë vitit 2023 ka pasur kogja një kriz në veri dhe ka pas guxim me shku me raportu atje. A mundet me pas një aplikim të tillë nga mediat? A ka aplikim nga mediat? Kemi pas edhe Çmim për Demokraci, i cili është dhënë sinjalizuesve që kanë qenë gazetarë, kështu që gjithsesi se angazhime të guximshme të gazetarëve për te, themi kështu, angazhime profesionale dhe obligimeve në punë që i kanë në këtë rast mund të më konsideru edhe ajo në veri, po mundet me qenë edhe diçka që mund të konsiderohet si aplikant për... Në fund të ditës, kush është vlerësuesi dhe çka merret më shumë për bazë? Si bëhet organizimi ose përzgjedhja e një nisë? Duhet me theksu se këtë rast përzgjedhja nuk bëhet nga stafi KCSF-s, apo dikush i që punën, të temi kështu në KCSF, po zdo vit formohet një komision i vlerësuesve të jashtëm, të cilët janë personat të cilët kanë një bagazh të gjërë në punën në shoqëri civile në format të ndryshme, në angazhime ndryshme, dhe ata dhe ato marrin vendimin për këtë rast, këtë kush e fitan Çmimin për Demokraci. Prandaj e vlerësojmë se është një proces i hapur, transparent dhe i drejt, pa ndonjë kështu... është vetëm një çmim, një vit, një person, një grupë... E cika që ka pas vite që janë... Një vend i parë, me thonë është. Ka pas raste kur janë... Ka pas dy fitus, ose fitues, ose dy lauret. Kështu që ekzistojë mundësia të ketë edhe dy lauret. Pra, një ose dy, po kjo vazhdimisht edhe prej aplikimeve që i marrim. Çmimi sa ka vlerën dhe çka mund të bëjnë me atë shumë parave nëse jepet? A duhet të vazhdoj një projekt të ngjashëm të tillë, apo të jashtë është çmim shërbëlyes? Po, përveç që është një mirënjohje kështu të themi në punën që është bë, është edhe një shumë që i jepet këtë rast personit që e fiton Çmimin për Demokraci, dhe ajo shumë mbetet kështu në diskrecion të personit se si me u shpenzu, mirë po gjithmonë është, që më thonë, sugjerohet, të themi kështu, që të edhe mundësohet që mu u shpenzu edhe në vazhdimësi për angazhimin të cilin e kam fituar Çmimin për Demokraci, qoftë me e zmadhu, qoftë me e repliku në komunitetet tjera, apo edhe me përshit të tjerë në atë angazhim,
kjo është edhe ideja pak a shumë. Vlera është solide heq? A ja vlen e apliku? Po, mendoj që është një shumë e konsiderushme, po për te asaj, mendoj që fokusi është te njoja, se sa tek shuma në këtë ras, po si që thash, është edhe një shumë e cila ipet për shpërblim. Sa ka të interesuar? Sa kanë aplikuar vitet e kaluara? Sa grupe ose nisma? Mendoj që interesi është i dukshëm dhe i konsiderushëm dhe marrim dikon rreth 10-15 aplikime çdo vit, kështu që këtë vit të shohim se sa do t'i marrim, po mendojmë që ka një interes të theksuar. Duhet me cikë se ne përveç Qmimi për Demokraci ofrojmë edhe grante dhe mbështetje financiare të tjera për angazhime që mund edhe të cilësohen si aplikant për Qmimi për Demokraci, po fatkesish përshkak se një ndër kriteret kryesore për aplikim është që ajo nisë të mos jetë e financuar para prakesht nga këtë SFJ-a. Kështu që këtë kësha dash me theksu që nisëma të cilat këtë SFJ-a i kam bështetur financiarisht për mes mjeteve tjera nuk mund të konsiderohen për shpimin. Krejt, ja shta mbrellës tuaj ato nisëma të cilat mund të fitojnë për shpimin? Jo do më zëshmërisht, gjithësësi si në mbrellën e që ka na mbështesim, po përshka këtë mbështetet financiare të cilën vetë se kemi dhenë, për atë njës nuk ka sens të japim edhe... E përmendëm që kanë mundësi me apliku pra shëqëria civile, njerëzit individualisht të pari gjistruar, ose ndo një edhe biznes qofshin, por politikanët me qenë se edhe ata bëjnë njësma, ligjore, aktivitete, a mund të aplikojnë ata? Po, kur thash shëqëri civile, nënkoptova persona që nuk janë të involuar politikisht, në këtë ras politikanët nuk mund të aplikojnë, mendoj që angazhimi tyre është përkitazi me obligime që i kanë si qovë deputet apo zyrtar shtetror. Gjithashto dhe bizneset nuk mund të... A dhe bizneset? Nuk konsideron si shëqëri civile dhe nuk mund të aplikojnë rrëtë mështë. Deri kur është afati i hapur? Deri me 31 janar, deri në ora 4, kur edhe përfundon orari punës për atë ditë, nëse mundemi me qujtë ashtu, kështu që qëfar do aplikimi që marrin pasas e kohën, nuk mundemi me konsideru qoftë dhe nëse i përmbush të gjitha kriteret të cilat janë aplikim, kështu që përveç pjesës përmbajtësore, i kushrim shumë rëndësie dhe përpikmëris në këtë pjesën teknike nëse mundemi me qështu, kështu që po e theksoj edhe njerë që të gjitha dokumentet duhet të jenë të kompletuara dhe të tërzohen në afatin e kohor. Mirë, Trina, jo po i shpërndani këtu qmim e vit pas viti e përmendit pëthuaj se një dekadë, por a ka rezultatet të pas dare së këtyre qmimeve në përmirësimin e demokracisë? Gjësëse me ndoj që jo vetëm kjo përkraje jona, po dhe përkrajet e shumë institucioneve tjera dhe entiteteve tjera dhe angazhimive të qytetarëve është qka unë perceptoj të pak në tjetë katalizator më të mdhej të ndryshime pozitive në shëqëri dhe në disa raste dhe kështu e zëvëndsojnë shtetin në qoftë në shërbime sociale, qoftë në investim në arsim dhe në format tjera për mirëqenjën e qytetarëve të Kosovës. E qënë se Fondacioni Kosovar për Shëqëri Civile jep shumë projekte, në qka u fokusua në vitin 2023? Qysh ishte vitin 2023 për këtë SFN? Mendoj që po thuj se të gjitha vitet kam pas një gjeshmëri në atës e qka përkrajnë, përshka këse misioni dhe vizioni jo nuk kanë ndryshu, po kryesisht kemi mbështet organizata nisma dhe endivit për projekte të ndryshme duke filluar, tash po i vjenë si me i përsërit, po duke i filluar prej organizata që ofrojnë shërbime sociale për familje, për fëmi, organizata që punojnë në përmirësim të cilësis në arsim, ofrojnë aktivitete jashta programit kurikullës zyrtare për nxënës dhe fëmi në shkolla, për mes programeve ndryshme kulturore, artistike, stilin temat rëndësishme shoqërore
punojnë me me gra, me persona LGBT, persona nga komunitetet tjera të marginalizume në Kosovë, pra këto janë disa kështu aktivitetet ose të cilat janë mbështet, po gjithmonë nuk është që janë kufizuese dhe 2024-ën a ka ndonjë risi nga këtë SFJ-a, nga ndonjë projekt të ri që mund të përmendësh? Besoj që kam e pas edhe juftoj me përcjell dhe me apliku në thirje tona që kanë u hapë në 2024-ën. Mirë, Trina, faleminderit shumë për kohën e sigurisht gjithë ata që kanë interes mund të aplikojnë edhe për çmimin për demokraci. Gjithsesi, faleminderit juve për ftesën. Faleminderit shumë për kohën. Atëherë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë, të analizojmë së bashku me Trina Binakun, zyrtare për grantet dhe ndërlidhje me grupet e qytetarëve nga KCSF, pra çmimi për demokraci është i hapur deri me 31 janar dhe të mund të aplikojnë të gjithë individët apo organizatat nga shoqëria civile që të aplikojnë me nismat e tyre dhe të shpërblejnë pse jo me një çmim të tillë. Mirëmbrëmje.